الله أكبر الله أكبر Dëshmoj dhe vërtitoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe po ashtu dëshmoj dhe vërtitoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Kjo është shtylla themelore e besimit islam të cilit ju vun bazat me anë të Kuranit famlar që filloi zbritjen gjatë muajit të Ramazanit. Gjatë këtij muaji, besimtarët e besimit islam krahas agjërimit si shtylle pestë e islamit, ata shtojnë lutjet bamirësinë dhe adhurimin në veçim apo në grup me qëllim të përafrimit me krijuesin e gjithësisë. Dhe muaji i mëshirës merr ngjyrim shtesë për ata besimtarë të cilët kanë mundësinë që rritet fetare të kryejnë në këtë xhami monumentale në zemër të qytetit të Pejës, themelit të së cilës ngulitën në bërthamen e qarshisë së vjetër që vlon nga gjallëria e jetës dhe vazhdon me minaren e cila zgjatet deri në kuben e qiellit. Ky monument i çmuar i trashëgimisë kulturore i mbijetoi furtunave të kohës për 550 vjet. Ne jemi sot këtu në xhamin e qarshis, që njëhet në jargonin popullor, ose në Bajrakli Xhamin. Do të ndalim shpejt e shpejt të spjegojnë këto terme, sepse njerëzit i gatrojnë. Kjo nuk është xhamia qarshis. Kjo xhamia qarshis thirët është shprehje popullore për shkak se gjindet mesin e qarshis. Ose, ma konkretisht, asaj që ka mbetë për qarshis vjetër në pej. Sepse xhamia qarshis ka qenë aty ku është bustja Gjizeke sot, e cila është djeg në vitin 1923. Kjo është xhamia Bajrakli. O shujt Bajrakli Xhami për arsye se këtu ka qëndru flamuri i Sanxhakut. Në kohën kur Peja ka qenë kryeqendra e Sanxhakut. Do thotë nuk ka qëndru gjithmonë, po është vu flamuri në rastet të veçanta edhe në datat të caktume. Vitin e kalum ka qenë 550 vjetori i ndërtimit kësaj xhamie. Kjo është ndër xhamit më të vjetra në Pej, po edhe në Kosovë, është për atyre xhamijave që në për qendra të mëdhaja, si qendra të Sanxhakut dhe si që ka qenë Peja, janë të dënduar prej Sultan Mehmet Fatihit të dytë. Republika e Kosovës shquhet me thesarin e çmueshëm të trashëgimisë kulturore me shumë llojshmëri në vlerave artistike dhe historike, ku përfshihen edhe ndërtimet rreth 6 shekullore të periudhës së pushtimit dhe të sundimit osman në këto hapësira, të cilët lanë gjurmë të veta edhe në besimin, kulturën dhe në qytetërimin islam. Sikurse edhe në xhamitë tjera, edhe ky objekt monumental i kultit islam shërbente për kryerje të riteve fetare, si dhe si shkollë në të cilat kultivoi kultura dhe qytetërimi islam. Përsa për nga forma e ndërtimit, si dhe dekori i rrallë artistik, është ndër monumentet më të bukura në Kosovë e rajon. Po natyrisht edhe xhamia ndoshta më unike. E shihni kjo xhami me këto zbukurime që i ka të jashtë zakonshme, që janë jashtë zakonisht të vjetra, ndoshta e vetëm e xhami që unë deri sot kom pa që nuk e ka asë një mbishkim arab.
që do thot nuk janë fshi, por nuk kanë ekzistu asnjëherë. Prandaj edhe bën unike këtë. Ka pas tendenca me përshkru se me qenë se kjo xhami janë lidhë të nuk ka me shkrimë arabe, është xhami ka qenë kish, është shëndru, mirë po, ndërtimi xhamis, kahja ka është këthy xhamia, themelet, gjitha ato edhe hulumtimet që janë bë, nuk kanë vërtetu, as nuk kanë dhënë as një shenjë më të vogël se kjo ke një periudhë ose një kohë ka mund të jetë kish, sikur se që kanë pretendu pushtusit e maheshëm. Dhe ndonë se i djegur në luftën më të fundit në Kosovë nga forcat serbe, pas restaurimit, ajo vazhdon të qëndroj krenare në madhështinë e pamjes, si dhe në lartësi në qëllimit për të cilin u ndërtua. Mi është hera e parë që një historia gjatë afërsisht 6 sheku që kjo xhami është djeg ose është katrun dhe një herë. Mirë po falë njëzët vullnetit mirë, donatorëve të ndryshëm, e tash së fundit qeverisë Turqisë e cila e ka restauru, ju ka këthy edhe pamja, edhe bukuria, po edhe funksioni, edhe shpresojmë edhe lutin madhin Zotë Gjeleshanu që kjo do të vazhdoj edhe kod gjatë jetë në funksion të besimtarve. Frekuentimi besimtarve brënda këti objekti intensifikohet gjatë ditës së premte. Mirë po, një pranim më e theksuar vret gjatë muaj të shenjtë të Ramazanit, gjatë të cilit besimtarët i afrohen Zotit me adhurim të veçuar apo në grup, tërsa agjërimi i besimtarit është akti më i lartë i dashurisë dhe nënshtrimit ndaj Krijuesit. Ramazani përveç se është ibadet, është shtyllë për shtyllave të Islamit, është edhe shkollë e madhe për besimtarin. E para shkolla e sinqeritetit. Pse po them ashtu? Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, të gjitha veprat e të birit Ademit janë për të, ndërsa agjerimi është për Allahun dhe Allahu shpërblen për të. Nuk ka asnjë mënyrë ose asnjë formë se me vërtetu ose me mohu agjeruesin në këtë rast. A jemi duke agjeru apo nuk jemi duke agjeru? Prandaj është çështje e zemrës, sepse ne mund të mshehim veprimin tonë fizik, hajm ushqimin edhe pijen, mirë, po nuk mund të mshehim jetën të cilën ose qëllimin, ose sinceritetin që duhet të mbartin me vetja në raport me Zotin Gjeleshanu. Prandaj, agjerimi është një prej peshoreve, ose prej mizaneve, më të mdhaja edhe më të mira që e matë sinceritetin e njeriut, sepse është i lidhën direkt me Zotin. Në formë ose në masë, sa e ke sinceritetin me Zotin, ashtu dhe i ke punt me Zotin. Pastaj, çështje tjera, si kurse sabri, vetë agjerimin, kuptimin e vetë përmbanë sabër. Prandaj, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, qofë se ndonjonin prej nush, prej jush, gjatë ditës se agjerimit, e atakojnë, e sulmojnë, ose e nënshmojnë, qofë me fjallë, ose mënyra ndryshme, qëfarë duhet me qenë përgjigje jonë? Përgjigje jonë duhet me qenë, unë jom agjerus, edhe nuk do të përgjigjem në masën në mënyrën se si po sulmohën. Sepse vetë misioni i agjerimit është që me mësu njeriu edhe me kalitë më përmbajtje. Prandaj, agjerimi e kultivon ndjenjen e të besimit të ndërsjellë me atë i cili është i uritur. Sepse është e natyrshme që një agjerus të jetë i uritur edhe i etur. Ndjenja se nuk e ka përjetur urin edhe etjen, është ndjenë se ai po agjeron me vullnet edhe me besim të plotë edhe me bindje se do t'i mrish problemet e Allahut. Prandaj ajo ndjenje bën që ai me kuptu ma letë. Mirë po, në rrasë se ndjen urin edhe jetin, kjo edhe është një prej kuptimeve edhe urtësive të agjerimit, ta di se shka ndin ai cili është i uritur edhe jetën. Nata e Kadrit, e cila nga besimtarit musliman kërkohet brenda 10 netëve të fundit të muajit të Ramazanit, llogaritet si nata më e çmuar e vitit për shkak se natë filloi zbritja e Kuranit famlart. Tërsa sipas besimit islam, pesha e saj barazohet me atë të një jete, rikujton Imam Musli Arifaj. Allah i madhërisëm e ka fillu zbritjen e Kuranit në këtë muaj, e pikërisht në natën e madhe të Kadrit, për cilin Allahu Gjeleshanu u thot është me vleshme se sa 1000 muaj i badet. Po të logaritën me logaritë tona, që pa matematikore, është 80 sa vite jetë. Që qani një njeri i cili agjeron këtë natë, i cili ka bo veprat mira, i cili është pëndu, po natyrisht duke i para pri edhe veprat mira edhe para kësaj natë, sepse do t'ishte e pa drejt të barazohet një njeri që falet një natë me ata cilët të njëtën, bojnë veprat mirë edhe falen. Mirë po i madhë, Zotë Gjeleshanu e ka caktu këtë natë, sepse është natë në cilin ka fillu zbritja e Kur'anit. Prandaj, nuk besoj se ka natë matë vlefshme, matë dobishme, matë rëndësishme për besimtarin, sësa natë kur ka fillu zbritja e Kur'anit, që është
ligji islam, cili është jeta, islam e cila jeta, me cilën, ose regulorja me cilën duhet jetojnë muslimat. Dhe të jesh prijus fetar në një monument të tillë është një privilegj i dy fisht. Mas një dy muaj e plotsoj 25 vjetorin në Shërbim këtë xhami, po, e konsideroj veten me fat, sepse është një xhami në cilën kanë shërby hoxhallar, dietar, kanë defilu autoritete edhe njerëz prej më të ndryshëm cilët kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm për këtë vend edhe për këtë atë dhe. Gjo që mësë miri e vërteton edhe dy vorezat që i kemi në borin xhamis, që janë prej dy figurave eminente të historisë moderne të Kosovës, e që janë Ali Pash Gucia e Haxhi Zeka. Prandaj, sigurisht se tjep një ndjenjë të veçantë, një ndjenjë klasi dhe krenarie me qenë këtë vend ku kanë defilu personalitetet cilat kanë lënë gjurmë historinë e popullit tonë. Edhe pse pjesa dërmuese e popullit të Kosovës i përket besimit islam, jo secili kupton lartësinë e këtij besimi dhe kuptimin e tij të vërtet. Pikrisht për këtë, kërkohet një vetdije më e lartë tek besimtarët në mënyrë që të futen në thelbin një besimi të pastër. Vetdija është burim i besimit. Pikrisht për mua vazhdesim të Ramazanit. Mirë, po kur flasim për praktikën që ne e shohim, edhe pse ne vazhdojmë të shohim edhe njerëz dhe për në për restorane, në për kafeterit e ndryshme, po me gjitha të ata cilet agjerojnë dhe ata cilet e respektojnë, janë, më thonë, një shumicë e cila nuk mund t'i njërohat. E kjo tjep me kuptu se njerëzit kanë besim edhe manifestojnë forma të mjë e ndryshme, e një shumicë absolute e manifestojnë edhe ma agjerim, gjatë ditëve të mujt Ramazanit edhe gjematin gjami shtohat. Dhe më thonë, kanë njerëz cilet do shta mujve tjerë, ose rasteve tjera, nuk jo në dhashtë për pikë në falje namazëve në gjami, mirë, po gjatë mujtë Ramazanit, janë shumë të kujdesim që të falen, edhe të agjerojnë, po dhe të falen në gjami. Privilegji më i madhë, mënyra e lartë dhe rrallë e besimit tradicionale shqiptar, e mishruar ndër shekuj në popullin ton, i cili dhe pas ndërfutje së erave të ndryshme në Kosovë në dy dekadat e fundit, nuk humbi frymën tradicionale. Mendoj që ky popull është shembulli më i mirë i besimtarëve. Pse them ashtu? Dikush do të thashë, po ti duhet për i lavdu se në popullu jute dhe je pjesë e ti. Natyrisht, kjo nuk e zbe atë që të thonë. Mirë, po njerëzit tojnë e manifestojnë besimin ashtu si kërkohet prej Zotit Gjellëshanu. Që besimi është personal edhe nuk e cenon të tjetë. E beson, aqë sa ka mundësi, i krynë obligimet asa ka mundësi, mirë për nuk bëhet pengesë për të tjerët. E mira do të ishte që gjitha të cilët i thonë vetët besimtarët ishin agjerus, po me gjitha të kjo tjep me kuptu se edhe të cilët nuk agjerojnë respektin e kanë maksimal edhe për agjeruset edhe për Ramazanit. Besimtarët i devotshëm të cilët frekuentojnë në këtë xhami për ditë është Meriton Blakaj, magjistër i ekonomisë, të cilit vendpunimi pranë xhamis ja mundsoi të koordinojë mënyrën e ekzistencës me ngritjen shpirtërore. Thënë drejtën, besimin gjyshi ka qenë praktikus, pastaj si ka dalë, si ka shtëpia, pastaj ka vazhdu, ka shkolla mesme aty, bazë shoqënisë, edhe kemi shfaq interesim qysh atëherë. Fillimisht me një namaz me shoqëni, pastaj edhe thellun mësimet në të fesë, pastaj duke lezu, duke dhe gjuri gjirata, e kem kuptu edhe misionin për cilin kemi arë në dynja. Namazës i tjil është arritja kulminante e knasit shpirtërore. Fillimisht knasja Zotit për mbushja obligimit në dynja, po edhe arritja qëtsis e knasit shpirtërore. Jeta një besimtari në muajnë e Ramazanit dalon esencialisht nga jeta të tjerve. Vet akti i zgjuarjes në syfyr të regon që e dëndikon ma shumë se vetën. Dona eshë Zotit.
vazhdon me kohën e namazit. Zotin Kur'an ka tregu se këndimi Kur'anit që bëhet në kohën e namazit don është i dëshmuar. Edhe Muhamedi alayhis salam ka tregu kush e fal namazin e sabat është në mbrojtjen e Allahut. Prandaj mos të kundërvihet kush sepse Zoti merret me to. Don është pikë knasisë shpirtërore që thash, edhe është veti tubimit, edhe ne para se të andemi në për dynja për me fitu riskun, ne e madhërojmë edhe e falenderojmë furnizuesin e riskut, që është madhërimi i Zotit. Kështu don me namazin e sabat, ne e përmbushim falënderimin ndaj Zotit, njëri pikë kohë namazit, pastaj i morim sebepet shkaset edhe zhvillojmë aktivitetin ditor. Kuptohet duke ju përmbajt 5 kohët namazit në ditë, sepse ajo është lidhja me Zotin edhe qëllimi i ardhes në dynjë. Don gjithsesi edhe asesi nuk guxon aktiviteti ditor edhe i rrezikut ose i profesionit nuk guxon të na pengoj prej përmbushjes së misionit për sinë kemi ardhur në dynjë, që është madhërimi i Zotit. Ndër kushtet që duhet plotësuar një besimtar i devotshëm është edhe ruajtja e lidhjeve farefisnore për kultivimin e të cilave është koha e iftarit rreth tryezës së të cilit familjet mblidhen në begati, harmoni e dashuri. Gjithsesi kjo është madhështia e festë, on pejgamberi i Zotit është El Xhumua, që përmend ditën e Xhumua, pejgamberi i Zotit është El Xhumua, që domethënë tubues. Domthonë tash sikur kohën e namazit xhumas që tubon musliman, po ashtu edhe kohën e iftarit tash për kësaj. Don kjo është madhështia e festës që i tubon nëse nuk i pas rast gjatë ditës ose edhe gjatë kohës gjatë, më po me farefisni me rreth ashtu agjërimi është iftari, është pse sebepeve që i thirrim njëri tjetrin edhe bashkohemi në sofrat e iftarit. Tash mas adhurimit në mujor që e bëjmë me muajin e Ramazanit si korora e kësaj mirësie, kupolla e mirësive është festa e Bajramit, që gjithsesi edhe ajo ngrihet në vete vizitën ndër familjare edhe më gjerë, pastaj solidarizim me dvarfnit, me nevojtarët, edhe don kështu i japim kuptim edhe festave, për dallim pe festave tjera që kemi pa. Dhe para praktikisht është nata e katrit, çfarë bën një besimtar në natën e katrit? Madhështia e festës në këtë rast është që nuk e dim na sakt njerëzit, Zoti e din, po ne nuk e dim sakt në cilën natë pe natë është nata e katrit, po Muhamedi alayhis salam ka treguar se nata e katrit është 10 natët e fundit tek. Pra 21, 23, 25, 27 ose 29. Qëllimi pse nuk e dim saktë ato është për me shtu madhërimin e Zotit edhe me jap kuptim tamam adhurimit Zotit në këto natë. Në shtohet adhurimi. Nata e kadrit për këtë besimtar është një maraton në fundin e të cilit shtohet shpejtësia vrapit drejt sakut. Kjo në gjasën si një maratone, do në zakonisht ku ka vrapime, kur afrohet caku, nuk nga dalsohet shpesia mi, por rritët ma shumë pse, për ma rritë rezultatin. E ta është edhe në këtë rast, do në posa dhërimit që ndoshta pse është i gjatë mund më ju duke diku edhe rutin, mi po vazhdimisht njeri du të me shtu adhërimit qoftë me lezim Kur'anit që japë kuptim, se kuptimi vërtet i Ramazanit është lezimi edhe mësimi i Kur'anit. Përmendje Zotit, dhënja sadakas që dalën prej dhënjes në Ramazan edhe jashtë Ramazani. Don edhe Muhamedi alayhissalam si shëmbëtyra jonë, në 10 ditët e fundit e ka mbledh shtratin edhe u forcua edhe më shumë që me boj ibadet deri sa të arrin natën e kadrit. Ai që arrin natën e kadrit, ka arrit në jetë të tërë. E kush falit edhe adhuron Zotin gjatë 10 ditëve të fundit, gjithsesi ka me arrit natën e kadrit. Mujin e mëshires na falë zdo gjyna, ti më mjefton mua i dashur i Allah. Vizitoj mistri, vizitoj mistjetë, do shtë sjemi bashkë, i hunë një zërit rallë që qanë murët e izoluarat e xhamis në rikthen serish në gjinë në këti objekti madhështor. Sepse ky besimtari devotshëm, i cili lartësimin në besim e ka arritur me formimin si teolog, pas sezanit thirrjes së muslimanëve për falje, ai po vazhdon adhurimin e Zotit të tij dhe lartësimin shpirtëror për vete dhe për zemrat të gjithë atyre që ndjejnë kuptimin e vërtet të besimit. Muajt më shires në falë të gjyna, ti më mjaftën mua i dashuri Allah.
Agjërimi është njërë ndër të 5 shtyllat e islamit krahas deklarimit të shahadetit, faljes së 5 kohëve ditore dhe një sulmoshës si dhe vizitës së Kabës në Mekë për ata që kanë mundësinë. Nata e kadrit simbolizon kulminacionin e hynorës në tokë, sepse në këtë natë Zoti filloi zbritjen e Kuranit famlart si mesazhin e tij të fundit qiellor në tokë. Ndërsa fjala e parë transmituar nga engjëlli më i lartë tek profeti Muhammed ishte ftesë e hapur për përsosjen e njeriu si qenie më e lartë në tokë me urdhrin hynor: lexo në emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Sepse vetëm duke lexuar do të kuptojmë vogëlsinë tonë dhe madhështinë e Zotit të plotfuqishëm, ndërsa në nënshtrimin ndaj krijuesit është lartësimi më të utjeshëm për çdo njeri si krijesa më e lartë dhe e vetmja në univers me vullnetin e lirë.